Në vitet 60, në breg të matës, regjimi komuniste kishte izoluar plotësisht fisin Syku, ndër të parët që ju kishte vën edhe titullin Kulak. Ju kishte rëmbyer gjithë pasurinë dhe e pareshtur, imbante nën survejimin e sigurimit të shtetit. Pas ndarjes nga jeta të dodë të preqë Sykut, fisi ndahet në dy degë, pasarësit e dodës dhe pasarësit e dedës. Si më i madhi i katër vëllezërve, Pashko Sykut, i biri i dedës Sykut, i bie bara e familjes. Në këtë kohë, një fatkesi e plakosi familjen e tij. Reforma agrare që ishte bën vite më parë, u kishte lënë një copë tokë për jetesë gjithë fshatarëve të tjerë. Vjen një periudhë kohë dhe këtu unë dua ta lexoj sepse kjo është një dëshmi që do ta jap goja babit, fjalët e babit, se është njohja me një personazh, një person që ka shpëtu krejt fisin. Kooperativa e krijuar na merr token, prodhimin e saj, prish barrakat, pa marrë vesh me ne as pak. Ne donim të ankoheshim, shkojmë në gjukatën e Lezhës, nuk na përfillin as pak. Lek Zefsyku takon Gjek Kolnishin nga Gurzi dhe i tregon hallin që kishim. Gjeka i thot, një njëri në Tiranë që është shumë i zoti, o ju një monai o askush, sepse edhe mua më ka bërë një nderë shumë të male. Vendosëm me Lekën të shkojmë në Tiranë ditën e hanës së bashku me Gjeken. Datën nuk e kujtoj. Personi që do të takonin, quaj Shain Tare, nënkryetari i gjykatës së lartë në Tiranë. Pashko e tregon me detaje të imta takimin me këtë burrë, që edhe pse komunist e me postë të lartë, nuk do të stepej ta ndihmonte Pashko Sykun e familjen e tij të shpallur Kulak, atë ditë edhe shumë herë të tjera në vijim. Arsyen pse e dinte vetëm ai, madje Pashko do të mbetej i habitur dhe pa fjalë atë ditë në atë takim. Shkuam të hënën në zyrën e Shahinit. Hyri Gjekola brenda. Aty ishin edhe dy të tjerë. Ata të dy Shahini nxori jashtë. Bisedoi me Gjekën një herë, pastaj hyra unë se Leka tha bolli e ti, s'është nevojshme të dy. Gjeka doli jashtë. Hyra unë. Më drejtohet mua Shahini. Kush jeni dhe nga vini? Jam Pashko Dedësyku, vi nga bregu i matës. Kur dëgjoj Dedësyku, u çua në këmbë dhe më përqafoi. Unë shtanga. Që shky përqafim? Thash me vete. A i ullet edhe më thot, shko në shtëpi dhe bëj biografi në shtëpis tënde. Dhe pas së dy javësh, eje e masin. Ja lam dokumentet e tokës ati. A i ndërko u interesua për problemin tonë dhe si rezultatë na u këthyje toka dhe prodhimi na u kompensua për mua 37.000 lek dhe lekës 27.000 lek. Dëm shpërblimin e morëm në bankën e Lezhës. Pas së dy javësh, shkova vetëm të Shahini dhe i qova biografinë e shkruar. E mori në dorë, e lexoi dhe më tha, a është e tërë historia këtu? Po, i them, jo, më thot, ke haruar gjën më të rëndësishme. Pastaj më njëherë mori bashkëshorten në telefon dhe i thot, bëj bugati se do të vi me një mik të vjetër për drek. Më ka marrë me makinë dhe shkuam në shtëpinë e tij. Gjetëm tavolinën plot me të gjitha të mirat. Aty bëm edhe foton. Shahini, me vajzë dhe me djalë, foton e bëri Leta. Më thot pastaj, babalarët tuaj, a kanë bajt këmë të fshehur në kohën e zogut? Unë i thash nuk e di se askush nuk më ka të reguar. Po më tha, kanë bajtur babajnë tim. Po si? Në histori, njëhet si kryengritja ose rebelimi i Fierit, ku një pjesë e popullsisë së zonave Fier, Lushnjë dhe Skrapar, të pakënaqur për kushtet e vështira ku ndodheshin, kishin nisur rebelimin kundër mbretit Zog. Pas shtypjes së kësaj lëvizjeje, kishin nisur gjyqjet politike dhe shumë drejtues të lëvizjes kishin dalë në Arati. Njëri prej tyre ishte edhe Riza Vala, babai i Shain Tares, i cili ishte detyruar të jetonte shumë kohë i fshehur pas këtij rebelimi. Dhe për koincidencë, ishte fshehur e mbrojtur pikërisht prej babait të Pashko Dedmarash Sykut. Pashko kujton rëfimin e Shain Tares mbi Aratin e Taatit. Babai i Shainit ishte fshehur në krujt e Gjiladin Kuqi. Doda Gjiladin Kuqin e kishte byrazer dhe Gjiladini i çon fjalë dodës.
hajde dot se kam gjë të rëndësishme. Shkon dota. Ai thotë se kam një nga jugu të fshehur këtu në revoltën e jugut, bërë kundër zogut. Zogu i përndjek për t'i prar, ma kanë sjell hetuar. A mundet ti ta fshehësh atje në tokat e tua? E merr dota dhe e sjell. E kishte emrin Riza Vala, babai i shenjtares. Doda ja cakton dedmarashit të kujdese për të. Në mes të një ferre të madhe në pyll, deda kishte vu një çadër, krevatin me 2 litar, merte i jepte ushqimin, ujin çdo ditë. Duke gjuetur lepuj, dy shok, duhe gjeto Toma dhe Tom Pjetër Shabi, qente tyre e shojnë së është diçka, e shojnë së është një njeri fshehur, i thonë Doda së gjithçka kishin parë. Doda u thotë, a njeri është i yni, e kemi fshehur ne, ju mos flisni me askënd, dakord? Dakord. Ata e mbajtën sekretin dhe me asnjë nuk kanë folur. Pas 6 muajsh, vjen fjala që duhet të ikë në jug. Erdhën dhe e morën. Këto gjëra babai nuk mi ka treguar. Këto mi ka treguar vetë shenjtare. Në fund të rrëfimit, më pyeti me një habim mrekulli bërse. Vërtet, bash djali i dedës e ti? Po, bash djali i dedës. Nga i moment, Shahini më deshi aq shumë sa që gjithçka bënte për mua. Shahini pastaj në këtë periudhë i thot babit, lene bregun e Maca, aty do keni shumë rrezishe, shumë gjëra, hajde në Tiranë. Ti do të punosh në punë si murator që ishte, Rozën pe fusim një punë kështu dhe vajzat kanë mundësi me bashkë shkollë. Baba i thot jo, nuk mund t'i lanë vëllezrit, sepse baba, gjyshi, i kishte lanë amanet para se vdiste, amanet po t'i lanë vëllezrit. Mos i lësho, se vetëm së bashku mund t'ja dilni. Edhe një gjatë tjetër, që në është atë dhe e thëmë dhe në fund, që komunizmi nuk do zgjatë shumë. Ti do ja rrish. Ta lo amanet, mos bani plaqk. Ata na plaqkiten, por ju mos bani plaqk. Edhe Shahini e kuptoj shumë mirë, i tha, okej, okay, nuk po të nëzis ma, por unë për mua ti je vla. Edhe babi ka shku në shtëpinë e shahintares, si kur të ishte në shtëpinë e vlajt. Ai gjithmonë shkon të shpi e takon të Shahinin. Gjithmonë në shpi. Mendimin e shahintares, në vitin 78, janë kena bo 3 letra drejtuar në Verhojgës për më nahje titullin Kulak. Sepse këtë titull na përsukuton të nuk ishim të lirë, asë për shkollë, asë për në asë një gja. Letra parë nuk këthen asë një përgjigje. Pastaj në 77-ën, letra parë është banë e emër të 5 familjeve. Në Verhojgja nuk këthen asë një përgjigje. Banë 2 letrat e tjera pas disa viteve, qënë Enveri qënë në Shënkoll Hysni Kapon. Hysni Kapo mblel gjithë, kanë qenë më shumë se 100 persona komunist të rrethit lejës në Shënkoll. Diskutojnë, të regon babi kështu, asni thot nuk e mori guxim me armën të regu se që tha në atë mledhje. Dhe të Marka Luca nga Alku, Italis, më takoj, më tha, pashkë jam kenë aty dhe kini shpëtuar. Mas disa kohësh, jo shumë ditë, mlidhen, i mlel gjithë krye familjarët për me diskutu që tjetë populli që të shprehin, që sykat a meritojnë, a nuk e meritojnë titullin Kulak. Vjen një komunist që ju banë pytje, ju thot, qohoni popull e flisni për sykajt, sepse është qeshtja që sykajve të hiqen titulli Kulak dhe të jepet triska frontit. Asni nuk e mërë guximin, asni burë, asni. Asa ta që ishin komunist, asa ta që ishin e shtres dytë, që nuk ishin asni. Vetëm një grua, një trimresh, që e të thot, me leje, a mundem të flason? Po, i thonë. Unë burat e sykajve nuk i njo, sepse ta punojnë punë shtetit në rëtim, po unë njo gratë e tyre, njo fmit e tyre, gratë janë shemë në punë. Asni ne nuk i punojmë si punojnë ata. Fmit e tyre që shkëllqyre në shkollë.
Unë mendoj që ky titull t'ju hiqet sa më parë. Bile se ishte dash më parë mi u hiqë këtë titull. E kjo gruja ishte, kjo gruja trimresh ishte pashka e Rok Franhysit, që baba e kujton me shumë admirim. Asnjë nga burrat nuk e mori guximin, vetëm kjo grua burnesh, trimresh. Më vonë, si shkruan Pashko në kujtimet e tij, një pjesë të madhe të fisit ja hoqën titullin kulak. Por gjithsesi, përsekutimi ishte po një lloj. Na kanë dhënë triskat e frontit, kanë lënë kulak vetëm Marg dot sykun, të birin e dot pres sykut, dhe Pashko gjon sykun, i biri i gjon nik sykut. Në teori, na u hoq titulli, por në praktik, ka qëndruar deri në vitin 1991. Ai titull ishte ngulitur në zemrën dhe shpirtrat e çdo fshatari dhe pushtetari. Gjithmonë thonin, shtëpia e kulakve, fëmijët e kulakve, gratë e kulakve. Në fund të viteve 70, mbi familjen Syku avitet një rrezik i ri. Sigurimi i shtetit kishte organizuar një kurth me qëllim pushkatimin e gjithë meshkujve të fisit të Syku. Kurthi niste në Amerikë, atje ku jetonte Anton Syku pas aratisjes. Në vitin 1978, një farë Tom Bernaci që jetonte në Amerikë, si duket jetonte me sigurimin e shtetit të shqiptar, mlel shqiptar të Amerikës, New York, dhe ju thotë që gjendja në Shqipëri nuk është e mirë, duhet të bani diçka për Shqipërinë. Mlelen shqiptarët e shkret për me bani diçka për Shqipërinë e tyre, disa vinë deri në kufi për me hyjë në Verhojës, gjas me përmarë me ba atentatën në Verhojës, sa vinë në kufi, në Gustavi i pushkatojnë, kurse kushërinit tonë, Anton Sykut i thotë, folë të zamë një Amerikës ti, se ndihmon familjen. Antoni, merë guximin fletë të zonë i Amerikës, a i tregon, nuk thot në kushe disë qa, po tregon historinë vetë. Si ka i X, i arratis, shpërguljen në Amerikë, punën që bënte, por mbi gjitha thot edhe diçka, mbi pak nasin që ishte këto në Shqipëri. Sigurimi shtetit e dinte me siguri që kur Antoni do dëgjohet në radio, e shtyn njerëzit që dëgjohet. Në atë moment, disa dëgjojnë, kur Antoni del në Tezani Amerikës, fillojnë arrestimet. Babi me të pa arrestimet, shkon vrapë në Tiranë të Shahini. I thotë Shahinit, nuk di që ka ndollë, di që jo e mirë. Shahintarja punonte në gjukatën e lartë në Tiranë, verifikon dhe i thotë Pashk, është një rrezik shumë i madh për ju. Është një rrezik shumë i madh për ju. Do bëhet hataja. Ai thotë që gjithë fisi syku, gjithë meshkujt e fisit syku, lista ishte shumë e gjatë. Do të pushkatoheshin. Edhe tjerë do të psonin internime. Për të shpëtuar mikun e tij, nënkryetari gjykatës së lartë shajntare ndërhyn deri tek Enver Hoxha, duke i thënë se të atin, Rizavalën, në kohën e aratis pas kryengritjes së fjerit, e kishin shpëtuar vetë burrat e fisit syku. Enver Hoxha me Rizavalën, duke se niheshin, Enver Hoxha e beson Shahinin edhe e ndalon këtë masakër. Në kujtimet e ti, Pashko syku shkruan, masakra do të bëhe atashme, të gjithë me shkujt e fisit do të pushkatoshin, lista e tyre ishte e gjatë. Brenda një viti, do të kapeshin mbi 30 burra të fisit syku, ku sigurimi lezhës do të përpunon të akuzat ndryshme, shpifish me spionët, për t'i kapur e përshkatuar, edhe të tjerët do të pësonin vuajtje tragjike në kampet e ndryshme të internimit. Me ndërhyrjen e shajntares, ndalohet kjo masakër, por nuk mund të ndaloheshin disa arrestime që për sigurimin e lezhës ishin tepër të rënda. Sigurimi i lezhës e kuptoi se është dikush që po e ndalon të këtë masakër, dhe u acarua akoma më shumë kundrejt fisit syku. Arestimet do të bëheshin si pas planit të sigurimit të shtetit. Brenda vitit, një varg i gjatë arestimesh do të ndodhnin. Strumbullari i kurthit ishte Nikol Bici në arati për e vitesh dhe i damkosur si diversant për e regjimit. Për të gjitha aratisurit, do të ishte akuza për bashkëpunim me diversantët.
Këtë gjë duhet ta lexoj patjetër sepse janë fjalët e marra nga babi, e të shkruajtura. E nuk duhet të flas unë fjalët e mia. Tani kishin raportuar që Lek Zefsyku e Gjergj Nikol Bici, si ishte nipi bashkëbiri i Nikol Bici, si ishte arratis, e kjo quhej diferësant, bashkë me Lesh Gjoksykun, janë takuar me Nikol Bicin. Fidhun arrestimet. I pari janë shtë arrestu Pal Preksyku, se gjasme a i vajton vdekurit. Edhe duke vajtur vdekurit, ka folë kunder pushtetit popullor. Masene janë shtë arrestu Lesh Gjoksyku, a i pasi kishte dëgjuar Antonin në radio, filloj të tregoj si diçka e bukur. Kapën e Lahmet Keqin bashkëpuntor me ta. Një nga fshati që nuk kishte të bëjë fare me ta, vetëm sigurimi i shtetit ditën tonë gjana. Ankthin e këtyre arrestimeve në kujtimet e tij, Pashko e përshkruan kështu. Ishte data 5 janar. U nisa për punë. Nga ora 5:30 kam parë Ndue Simonin afër shtëpisë sonë. I fola. Më thotë po shkoj te Pjetër Gjoka për t'i bërë një gjilpërë se është i sëmurë. Dhe pastaj kam një mbledhje në Lezhë, e kështu më duhet jem atje. Aha, ma mori mendja mirë, sa i, kur vinte te ne, për spion lëk vinte. U takova me Vëllan, Palin dhe e pyeta. Ha, Pal, a e pe Ndue Simonin? Po, e pash. Aha, Leksyku ne kapin sot. Ha i, për atë pun ka ardhur. Shtëpjele kë Zefësykut, rëthohet me policë dhe njerës të sigurimet të shtetit për kontrol. Fatmirësisht, nuk gjen azja. Mësojmë se kanë arrestue edhe Gjergj Bicin, të birin e Nikol Bicit. Në mëngjes pa dalë drita, unë isha te shtëpia e Shainit. I tregova gjithçka në shtëpinë e tij. Ai i mori shënim të gjitha. Më tha të lajmëroj unë kur duhet vish. Ikë te puna e mos u duk kund që të mos biesh në sy. Erdha te puna në Lezh e pas dy javësh më dërgoi një letër. Letrën e kishte marrë sigurimi i shtetit. E kishte hapur dhe ja dërgojnë Pashko Pjetër Sykut. Pashko Syku për Pashko Syku. Ma sjella i letrën dhe më thotë, më falë se e kam hapur gabimisht. Unë i thash, biro, ti po bën rolin e ti tërkujt, mos u fut në atë valle. Shoku i ngusht i Shahinit në Lezhë i kishte raportuar gjithçka Shahinit, eksaktësisht. Tani, thotë Shahini, se ata akuzohen se janë takuar me diversantët. Takime diversantë është neni me pushkatim, ata mbarojnë. Ishim në zyrën e ti, mbylli derën me qeles dhe e kemi folur, pa na dëgjuar kush. Si vëllau me vëllan, Pashkë më tha, më tregot vërtetën. A janë takuar apo nuk janë takuar me diversantët, pasha sytë e balit, pasha gjesh vajzat, pasha jetën teme, pasha shpirtin e nanës, ti tërbe, a do me të ba, nuk janë takuar me diversantët. Mbesoj. Pashko dëshmonë se pas pak këtë ditësh, Shahin Tare i thotë të bëjë një deklaratë ku të thuhet se nuk janë takuar me diversant e se të gjithë akuzat ishin të rreshme. Deklaratën e nënshkruan Pali, i vëllai, me qëllim që Pashko për çdo rrezik të kishte mundësi të shkonte tek Shahin Tare për ndihmë. Deklarata e nënshkruar nga Pali i xhindos më keq drejtuesit e degës së brendshme në Lezhë, të cilët e thrasin Palin dhe i bëjnë presione nga më të tmerrshmet. Deri sa detyrohen të lënë të lirë, pasi nuk pranon asgjë, duke këmbgulur se gjithë akuzat për takim me diversant ishin të sajuara e të rreme dhe se deklaratën e kishte bërë që të dilte e vërteta. Shahin Tare kishte angazhuar gjithashtu një tjetër mik për të ndihmuar Sykajt në ato ditë rreziku, një punonjës të Ministrisë së Brendshme i cili kishte shkuar në Zejmen ato ditë për t'i ndëruar rjedhën ngjarjes së planifikuar nga dega e brendshme e Lezhës. Ai quhej Lam Kolegu. Në kujtimet e tij, Pashko shkruan: dita e mërkur, dita e tretë, Lam Kolegu me katër fjata në zemen. Hyn brenda, i gjen tër degën e brendshme aty dhe 20 persona nga bregu i Matës që po bisedonin. Ju drejtohet. Dua Pal Sykun të ma sillni këtu. E marrin Palin dhe e çojnë para tyre. Lami i drejtohet kryetarit të degës e i thot, a i shikon këtë njëri? Ju nuk e njini se kush është ky. Ky është njëri i drejt, i sakt, nuk gënjen. Kjo familje është e rallë në Shqipëri. Jepni letrën se sa ditë e keni mbajtur këtu e do t'i paguani lekët se fëmijët e ti duan të hanë bukë, e lirojeni të shkojnë në punën e vetë. Ju nuk keni punë me ta. Kështu, Pali vjen në shtëpi. Po atë ditë, nga ora 14, ndërsa isha në punë të gurat,
më tharasi shokët e më thonë, po të thret dikush të rruga, është një me makinë. Unë ka që kisha roba punët pista, vesha robat e një shoku, nuk e dije se kush ishte. Më shkonte mendjet e Lami, por dola, gjeta Lamin me shoferin, la shoferin dhe erdhi me mua, ecëm rrugës së bashku dhe më tregoi se çka kishte bënë Zemen me palin. Pastaj ka shkuar dhe ka takuar Leksyku në Biruc, i ka thënë, pse pranon gënjeshtra ti? Ku je takuar ti me diversantët? Pse rren? Ne duam të kapim pashko sykun, por ai nuk pranon rrena. Më tha pastaj, bëm bledhin e degës së brendshme, dhe kryetarin e degës së brendshme e pushuam nga puna. Për të tjerët, donim të bënim ndryshe, por të burgosnim, degën e brendshme nuk ishte e mundur. Dhe tham, ta mbyllim e tuesin me akuzën se nuk janë takuar me diversantët, pra dënimi me vdekje u hoq, por një dënim ata duhet ta marrin se ata vetë kanë nënshkruar. Këto fjalë, Lami mi tha në lagje ngura, më vonë kam fol me Lekën, dhe pranoj, mi të regoj të gjitha ashtu si Lami mi kishtë thënë, dhe të gjitha janë të vërteta. Për mes Lamit njoftëm edhe njëri tjetër nga tropoja që ishte mik në shekuj, baba i ti me shtëpin ton, Skënder Bajraktari ishte ky, edhe i nëmbrojti. Edhe ky punojës në Ministrinë e Brëndshme, ka thënë në mledhjen e Ministrisë e Brëndshme të Tiranës, nëse sykajt kanë takuar me diversant, ja pashin hajrin. Por nëse ata nuk janë takuar me diversant, por duan t'ja ngjesin, nuk ka burr që jo ngjet, sepse unë i kam miq të babës, nuk i kam miq sot, por i kam miq me shekuj. Edhe Ahmet Keqi ka thënë në gjyq, të mos kishte ardhur Tirana, ne të gjithë do marroshim. Edhe Gjergj Bici ka thënë, po të mos kishte qenë Daja me miqtë e tij, nuk do të kishim qenë sot gjallë. E gjithë jeta e tij në regjimin komunist ishte në të vërtetë një betejë e fshehtë dhe e pambarimt me njerëzit e sigurimit në degën e brendshme të Lezhës. Pashko Ded Syku, që kishte guxuar të dilte kundër e të përmbyste planet e sigurimit, duhej ta paguante në mos me jetë me burg. Pashko shkrua në kujtimet e tij për një aksident në punë i nxitur nga sigurimi i shtetit që mund t'i kishte marrë jetën. Sigurimi i Lezhës kishte caktuar brigadierin ku unë punoja, që të më hedhin me kovën e vinçit nga kati i dytë poshtë. Kova e vinçit më ra ndesh që unë e kisha me shpinë dhe më ka hedhur poshtë. As nuk erdhi kush i sigurimit në spital, as nuk ka pyetur kush për mua. Dege e brendshme e Lezhës donin të më eliminonin se dinin mirë se nga unë i kishin punët keq. Një skenar i ri me spiun, që e mbanin çdo ditë në survejim, po thurej në degën e brendshme të Lezhës për ta çuar prapa hekurave të burgut edhe Pashko Sykun. Roza kujton orët e tmerrshme që ka kaluar familja e saj ato ditë të arrestimit të Taatit. Ajo lexon me dhimbje kujtimet e tij rreth atij gjyqi. Ishte qershor. Fëmijët e shkollës Rils kishin ardhur të mbledhnin kalli pas altokumbanjave afër shtëpisë. Pjetër Gjivuka kishte nxitur disa persona që sa po bashortja i me Roza kishte kaluar me lopë që i qonin në kolot në zonën e lymit, ata hollën doreza me grurë në vathën e baktive, dhe pa ardha koma Roza në shtëpi, u mbush vendi plot me policë. E rrethuan shtëpinë. Kryetari i këshillit të fshatit ishte Pashka Gjek Dedvoci, tezja jeme. Qën fjalë që mos lejoni askën të bëj kontrol pa ardhon, se nuk kanë të drejtë. Pietri, vllai i vogël, sa vjen nga puna, sheh shpinë me policë, kap një shkop dhe u vërsulet. Për jashta, nuk keni drejt të vini pa qenë kryetarja këshillit. Pashka kishte thënë se do vënohen pak, ju të keni kohë të largoni gjëra që mund të jenë të dëmshme. Pietri bën një grop mallë në kasollën e lops dhe fut në të paktel elektrik që kishte mbetur nga ndërtimi i shtëpisë re. Këto mund të jenë të dëmshme dhe mund bëhen shkak dënimit. Vjen Pashka, vjen operativi zonës dhe shzogu, që nuk lejon të bëhet kontroli rrejt. Gjeta një bidon qumshtit që Pali e kishte blerë në mlot. Ibrahim Izeti i kishte thanë, Pal, merë një dokument se do të kapin. E kanë thirë në degën e brendshme Ibrahim Izetin dhe ka të reguar të vërtetën. Gjetën edhe disa patate që vllai i vogël Pietri i kishte blerë në dyqanin e Rils
me vezë, me 180 kokra vezë, shitësja me emrin Marte, e kishte feksuar mirë se i kishte thënë, ti që ke vezë, rinë fund. Dhe i gamrenshme ka pyetë shitësen. Ajo po, tha, ka ardhë një djalosh i ri, me triko jeshile dhe i ka blerë me vezë. Ata mendonin se i kemi vjellë në arat e fermës. Dhe dy kintal barë të thatë në tavanin e kësosë e lopës, që në e banen 70 kintal jonxhe, si për rikompensim, pastaj në dhanë një parcel me tërë kashten e Misrit. Mua më një herë më arrestuan. Shajintarja nga Tirana dërgon zëvëndës prokurorin e përgjithshem 3 ditë pasi me kishin arrestuar. Dhe pas 3 ditëve me bëhet gjyqi. Ishin shok të shajintares, Gjon Lek Lajthia dhe prokurori Miki Shahinit, po ky Ferjat Brati, që ishte edhe mik me Lam Kolhegun, nga Vlora. Gjon Leka pasi me përshnejt me kokë, me tregon një foto ku ishte ai me shahintaren. Aty e kuptova se ishte shoku i shahinit dhe unë isha i fituar. Thot prokurori, po pyesim dëshmitaret. Spiune që ishin, Pjetër Gjivuka, Ndua Markaleshi, Nik Luca, Gjergj Gjipali, Zefjaku, edhe dy tjerë që nuk e mbajmen, nga sektori Rils, as nuk ishin nga fshatim, as nuk punonin me mua. Fillon dëshmia tyre në gjyq, i pari Pjetër Gjivuka, kur filloj të flasë Pjetri, gjitha të shpifje, se unë gjasë me kisha shahë partijin, kisha shahë njërzit që janë në pushtet, e fjalë tjera. Prokurori i shoku i shahinit Ferjati i tha, se fjalët e tua janë pa baza, ju e keni kapur për vjedhje dhe tani thoni fjalë tjera. Ik, kështu tjetri, tjetri e të gjithë një loj. Kurse një tjetër me thot, Nikol, kë Nikola na ka shah, me fjalë tjera, edhe fjalë tjera pa baza, prokurori më drejtohet, që unë kam Nikol? Unë nuk leviza. Pse nuk qohësh Nikol? Unë nuk leviza. Më drejtohet, ti si e ke emrin? Unë e kam emrin Pashku, e jo Nikol. Të shkoj në gjej Nikolën, se këta vesh rajna kanë. Ishte edhe zogu operativi zonës, shumë zotni burë. Pas i dole, me mori me vete dhe me tha. Pashko, këta dalohen se po rajnë, por ruajo filanit e filanit e filanit, që i ke afer shpijet. Me liruan, kisha një shok të ngushtë që punoja me të, ati i kishin thanë, sepse gjyqi po bëj me dyrët e hapura. Eja të shohim se po dënoj një kulak, me ironi. Kur shoku ka hy brenda më ka pa mua, ka ngrin vend. Nuk e priste që isha unë, por kur gjyqi përfundoj në favorin tim, a ju knas shumë. Në kujtimit e ti, Pashko Syku nuk do të aronte as edhe një njeri të mirë që ndimoj në këtë epokë të erët për të, për fëmijët e ti, për vëlezrit që ala amaneti ati dhe gjithë fisin e historin e së shkuarës. Ai është mirë njohës për çdo gjest për kujdesi e ndaj tyre. Roza, vajza e ti, do donë të ti përmend të njare pas njarja emër pas emri, sepse historie e familje Syku vjoj e til deri në ditët e fundit të regjimit. Nuk duhet të aronin kur se ata ishin kulak, duhet të kishin syevesh të mpret, ditën dhe natën, që të mos binin prej kurtheve të sigurimit, të edukonin fëmijët e t'i kujtonin që të bëjnë kujdes. T'i mbështesin edhe pse ata ishin nën presionin e luftës së klasave dhe vajzat e djemt e tyre s'mund të shkolloheshin e s'do të trajtoheshin kur si shtresa tjetër e popullsisë.